Çka shefi jot është qasi faqezi si ti? Qasi? Ai serb në veri jeton keq. Unë punoj me Batonin, e kom koleg. Ti as nuk e më mu, s'ka Jo, jo, shefit ta ngjarës, du ma ndjo ma shumë. Po du. Po Batoni është Chelsea. Unë e kom si model. Njerëz si ky, njerëz si Batoni, e si disa të tjerë. Nuk e më mu. Jo, vëmë edhe diçka. Ty edhe shefit tën, shumë keq vje se jeni shumë fell jeni deri këtu. Po unë jam ka respektoj, unë jam ka Edhe tash keni qare pa i thonë ato Unë jam sene. ka respektoj, ti as nuk e më mu, s'ka Jo, jo, shefit ta ngjarës, du ma ndjo ma shumë. Po du ma shumë ndjo. Shefit ta ngjarës. Edhe fol me mu, e fol di me ma mu, di. le shefin tam, s'ki nevojë me fol, fol Qysh? me mu, fol me mu, përgjigj mu mu, unë me shumë Ti edhe respekt. shefi yt. Po jo, Fol me nuk mu, ka, le shefin tam, zotni. nuk ka Mirë, më a çka përgjegjësi. ki? Po le shefin Unë tam. po them ti edhe Jo, shefi këtu, yt. jo, Çka jo, jo. shefi jam? Çka? Ky veç Çka pak. shefi jam? Çka shefi yt është qasi faqezi si Qysh ti? qasi? Po nuk shiten mo këto Baton se janë kthjell njerëz, po i dinë gjithë çka janë të bërë. Dy komunitetet. Ai serb në veri jeton keq. Jeton aq keq sa është, do me thonë, jetojnë një shekull ma përpara. Jetojnë të izolum, nuk kanë arsim, nuk kanë edukim, janë të pa lëvizje dhe janë njerëz të cilët edhe ashtu në një farë mënyre apo tjetër do ikin prej aty për shkak të perspektivës. Ço me thënë me detyrë? Çfarë Ka detyre? qenë i angazhuar 100% këtë temë. Domthon ka vizitu dhjetra njerëz me i bind të ndryshëm se korrigjimi i kufive që kjo ndarja shkëmbimi është diçka e mirë. Njerëz si ky, njerëz si Batoni, e si disa të tjerë, po nuk shiten mo këto Baton se janë kthjell njerëz, po i dinë gjithë çka janë të bërë. Pyetje. Baton, po ju a i keni gjanë serbët? A i kam gjanë serbët?